Fotografit dhe filmimet e realizuara me dron na japin imazhe të ralla në disa nga zonat më të largëta të tokës, na afrojnë me kafshët e egra dhe sjellin pamje magjepsëse të disa prej vendeve më ikonike në botë. Këto imazhe mbreslënëse ishin pjesë e një konkursi të fundit të videove dhe fotografive me dron që organizua nga DJI, një kompani e njohur e prodhimit të dronëve, dhe SkyPixel, një nga platformat më të njohura në internet për fotografi dhe video të realizuara me dron. Konkursi u krijua që të thyen të gjithë kufijtë e asaj që mund të realizohet me dron, thot Ariane Burrell nga kompania DJI. Gjatë viteve të fundit, dronët që përdoren për krijimin e veprave artistike kanë përparuar shumë. Ka kaluar nga të apasionuarit pas dronave tek fotografët, regjisorët, profesionistët dhe njerëzit që janë të dhënë pas teknologjisë, thot zonja Burrell. Një prej tyre është David Zalka, një operator profesionist dhe një nga konkurentët fitues. A i gjiroj imazhet e vargmaleve të Dolomiteve në Itali me një dron që mund të fluturoj me shpejtësi më të lartë dhe ka një gamë të gjerë lëvizjesh krahasuar me dronët e zakonshëm. Nëse fluturoni një dron të tillë, ju vendosni syzet dhe kontrolloni gjithçka manualisht. Fluturoni i lirë në çdo drejtim, shpjegon ai. Fal teknologjisë së dronave, njerëzit në mbar botën mund të shohin imazhe që mbase nuk do të shihnin kurrë gjatë jetës së tyre.